sot Kuvendi Qendror i Lëvizjes për Reforma do ta miratoj platformën. Platformë e cila paraprakisht është konsultuar dhe është sjellë nga organet e partisë në koordinim me aleatin ton për këto zgjedhje që do të jemi bashkë me Rilindjen Demokratike Kombëtare. Ne jemi të hapur, po e përsërisim me gjithë ato të cilët duan ta sjellin ndryshimet.